Bildion, ka pasur një moment, ju e keni vënë re, apo keni qënë në ambient tjetër? Pra, profesu si gardës me atët policisë? Po, shiko, situata atje degeneroj aq keq sa ne patëm konflikt fizik dhe ata tentuan nga godasin disa herë me ato elmeta që mbajnë ta policat dhe është dash të futet garda e Republikës mes nesh dhe policisë për t'i marë për t'i shtyra. Pra, ka pas... Edhe fizikisht konfrontim, jo vetëm mes nesh dhe policis, po edhe mes gardës dhe policis. Është sinon kompetencash, pa tider. Dhe ka pas thirje të njësot punojnësve të gardës që ndaloni, mos prekni deputetet, largohoni, sepse nuk është detyre tyre, dhe ishin totalisht në shkjede. Shiko, po, ja, kjo është momenti. Bedi? Shiko, sot janë në akuzë edhe garda edhe policia. Po. Sepse ku shthuret gjëja, nuk ka të amnistuar. Se aji, komandanti gardës mund të bëjë, si kur është shumë i tronditur për praninë e policisë aty, po ndërkohë ishin gardistët e ti, që në mënyrë skandaloze, ata dhunuan ndërkohë deputetën e sallën e kuvendit. Ja, dashojmë. Që është rasti i zonjës Hoti, por edhe jo vetëm zonjës Hoti. A mund ta shohim pak vetë që ta dokumentosh, se ka diçka tjetër përveç... Sepse kjo është policia, po shikoni si çfarë bën garda nga ana tjetër. Po, garda dhe ka një rregull që është i titur, i njohur, e din shumë mirë.